Pikturon prej 26 vitesh, artisti nga Fieri Edmond Rami u largua nga Shqipëria në vitin 1994. Kishte mbaruar liceun artistik, mbajtur 2 ekspozita në Muzeun Kombëtar, e ndërronte të gjente veten edhe jashtë Shqipërisë. Dilim vërtet nga një shkollë që vërtet mendonim se ishim gati në start për t'i dalë zot jetës. Si shrëfen Greqia ku shkoi fillimisht, i shërbeu si ur drejt Italisë. Talenti i vjen ndim, e në 10 muaj të qëndrimit atje, punoi me pikturën, fillimisht në një galeri. Pastaj u bëra piktor personal i një të pasuri që dispononte materiale të tragjeteve. Mbledh paratë e nevojshme e vendoset në Italinë e Jugut. Pa bërë plane, pa bërë projekte, qëllimi im ishte të kapja Italinë, duke qenë se kisha dhe të dhëna në lidhje me artin klasik italian. Arrinte të tërheqë vëmendjen që në prezantimin e parë me punët e tij, që fillimisht mbështete në pikturën tradicionale. Punimet që prezantova ishin klasike, kishin pak atë frymën e asaj kohe, me kontrastet forta, natyrat që ta ishin. Ajo drithia e fort që të kujton atë pikturë. Vion në këtë vazhd e punsohet në dy galeri të Palermos, por kërkimi i tij artistik nuk resht. E ndihmon të avancoj edhe formimi në Akademinë e Arteve të Bukura në Rom, ku u dhoi shkamjeshtri Gianfranco Notar Giacomo. Në vitin 2000 bëra një personalen time, ku prezentohet me pikturën time. Dhe ku hynë në rol është koha kur unë braktis penelat. Fundi i përdorimit të tyre ishte duke i lënë të thashin, më përqente ajo fraktura që kryonin. Penelat, ajo vrashësia, ajo butësia. Edhe kërkoja ta zvëndsoja me një mjet tjetër. Kështu nisën hynë në rol spatulat. Dhe ajo që e bënë më interesante dhe për cilën e shkruajtur shumë në lidhje me punën time, me stilin, është se këto unë i ndërtoj vetë si pas exigencës time spatulat. Prej asaj kohë ka realizuar më shumë se 100 ekspozita në Itali e shtetet e tjera të Evropës, por së fundmi, ajo që tërhoqi vëmendjen është takimi i tij me Papa Francesco në Itali, ku i dhuroi një portret që i kishte realizuar në 2017-ën. Ai fillimisht kur prezantova punën time në të njëjtën kohë që ju ofruam, e mbante një tjetër. Edhe ai dinte që do takohesh me një piktor, por nuk dinte pse bëshe fjalën. Edhe shifte punën. Edhe shtangu, dhe më përshikonte me abise, në qika jo imponente si madhësi, shumë e forcë nga ana kontrastit gjitha këto me njerë, do më thëmë binte në sytë. Pastaj më pa mua dhe bëri lidhjen, që ju prezentova shumë i emocionuar. Fjalët e tij ishin që më pëlqen, e gjejë shumë interesante, dhe ndoshta mund të më tregosh diçka në lidhje me mënyrën e të punuarit. Pas portretit human e solar të papës, por edhe të figurave të tjera, është një proces i thelluar ulumtimi, që në tëtë mos lezohet thjesht një figur vizive, por të reflektohet edhe përmbajtja në psikologji e karakter. Unë vetë si piktor bëj pjesë në atë kategori që jam i dhënë në basë ngjyrës, kërkimi im është ngjyra. Ashtu si që e që edhe unë është formale, formalizmi, ndërmjet konceptuales dhe formales. Pas ekspozitës e fundit në 2010-ën po në Muzeun Historik, rikthimi për mes artit në Shqipëri shpreson të vi me projektin e tij të ardhshëm që ka për destinacion Maqedonin, e veçuar nga një sër kritikës si Giovanna Dalla Chiesa, Marco Fioramanti e të tjerë, veç mas për prekjen unike të ngjyrave, krijimtaria e dramit, vlerësuar edhe me disa çmime për gjuhën artistike të rrall, vijon me të tjera punë. Është një projekt tjetër që ka të bëjë me portrete, do bëj 30 portrete për një koleksionist nga Zvicra. Akoma duhet të filloj këtë punë, se kam nis, që prezantojnë personalitete në fushën e politikës dhe të artit.